histori të fillu prej Gjergj Kastrios në Drion dhe mande kemë këtu si me radhë, me të poshtë dhe rolla Hasan Prishtina, Isa Boletini, kështu me radhë, do thonë këtu janë personalitete që kanë histori, kanë ngjarje për cilën, domethënë për cilën mesazh të gjeneratat dhe në shumë janë të rëndësishme sepse kom thonë një se historia nuk mjafton të shënohet vetëm nëpër libra, por do të krijohen edhe përmes veprave të artit, përmes skulpturave. Çka më la përshtypje? Për cilën mesazh domethënë tek brezat. Çka më la përshtypje më herët është pjesa që tregove se këto janë origjinali, ndërsa fillimisht ta marrim tash një personalitet, këtu kemi me radhë, kemi me të poshtë rodhën. Fillimisht kjo modelohet në argjil, bote struktura konstruksioni modelohet në argjil, prej argjilës mandej është procesi tjetër që deri në gips, domethënë kjo është formë e gipsit e patinuar, mandej prej kësaj kopiohet dhe është procesi tjetër, domethënë materiali i bronzed, që është material i përhershëm dhe është i përshtatshëm për hapësira publike. Sa kanë rëndësi ngjyrat? Këto janë ngjyrat sipas shijes të autorit. Unë e preferoj këtë ngjyrën jeshile sepse më duket jep atë vjetërsinë, kurse tek bronzi preferohet ajo ngjyra e bronzit, ngjyra kafe me kapak shkëlqim. Cilat janë detajet që ndoshta ju kushton më shumë të rëndësi kur jemi punim sipër të një skulpture? Këto personalitete janë shumë më rëndësi paraqitja e karakterit, domethënë syt, forma, gjitha ato që përbojnë atë personalitetin. Domethënë janë të rëndësishme, mandej është pjesa e strukturës, si e zgjedh autori atë plastikën e strukturës. Nga perspektiva juaj, a më vështirë ndoshta e ke kur ki punë me bën ndonjë skulpturë më të madhe apo në këtë mallësi? Apo koha është e njëjtë? Skulpturat e mëdha gjithëherë janë pak më delikate sepse kanë punë më shumë, kanë studim më shumë, kanë domethënë formë, volum më shumë, kurse skulpturat e vola janë më lehtë të menaxhueshme. Këtu kemi bustën e Hasan Prishtinës. Këtë bustë ka porosit Sternipi, Mehmet Prishtina dhe është i vendosur në një kopje, është i vendosur në Elbasan, në shkollën normale aty ku ka dhënë kontribut, domethënë Hasan Prishtina. Përmes skulpturave të tij, ai ka zgjedhur të përjetësoj jo vetëm njerëz të veçantë, por edhe vetë frymën e kohëve. Kjo tjetra është Isa Boletinit. Kjo është busti i Isa Boletinit. Këtë këtëm realizu në kohën e pandemisë. Në atë kohë kur është mbyllë, domethënë çdo gjë dhe jemi mbyllur ne artistë, kemi krijuar domethënë vepra nëpër ateli. Këtë kam realizuar bustin e Isa Boletinit dhe kam bërë dhuratë në Muzeun e Pavarësisë në Vlorë në 2020, nëse nuk gaboj. Sa kohë ka marrë parafërsisht kjo? Një kopje është në Bashkinë e Vlorës dhe kopja tjetër është në kullën e Isa Boletinit. Tu kam punu dikon ofër 2 muaj, 3 muaj, se saktë nuk i mori mend këto data. A është punim intensiv, apo të njëjtën kohë ndoshta edhe ki punime tjera cilat? Punë intensive nuk ka, se vazhdimisht nganjëherë do të më shput prej skulpturës për me analizu më shumë detajet e gjëra tjera, po kam punu domethënë çat për ofër 2-3 muaj, nisa kam realizuar. Po të ishte intensive, sa do merrte kohë? Pa këto nuk moten me punë intensive vepra të artit, varësisht prej gjendjes emocionale. Në rregull. Çish ka qenë gjendja jote emocionale në atë periudhë kur ke? Ka qenë një farë si keq që kam përjetuar atë pandeminë, Covidin, domethënë ne nuk ka pas shqetësuar shumë se nuk e dishëm ka po shkojmë, ka po orientohem, çish po rrjedh stota dhe unë kam kaluar ku ka përsyet duke kriju vepra arti. Këtu e kemi një skulpturë, ndoshta një pas rastin e po shumë shpesh në portale për media ndryshme. Kjo ka një histori shumë dëmshme që mund ka bo, domethënë. Çam kalon për shtypje është se kom pa që ti vetëm e ke ndëgjuar historien nga nëna e tij në intervistë, pastaj ke filluar me një. Kam dëgjuar atë historinë, atë rrethimin e nonës në intervistë që ka pas profesori Joni Nderum në sot plana dhe aty më ka prek shpirt neshta janë gjë që unë s'e kisha ditë. Domethënë që nuk është edhe shumë larg prej Mitrovicës. Të ka prek në emocion dhe ke filluar me një. Domethënë si ngjarje dhe ja kam dedikuar një vepër, kam vënë obligim vetit t'ia dedikoj një vepër këtij voglushit. Është një histori shumë e rëndë, shumë e rrëdhësishme
7 vjeçari i cili ka humbur jetën gjatë luftës. Po, ka humbur jetën gjatë luftës. Si e ka mirëprit? Është ai komunikimi i fundit mes tij dhe nënës vet, domethënë është një ngjarje shumë e rëndë që është tillë edhe me interpretu kështu me fjalë. Po, kam realizu këtë skulpturë. Si e kanë mirëprit, ndoshta familja Leotrimit? Shumë mirë, e kanë mirëprit, domethënë e ndi shumë mirë që dikush po mendon për historinë e tyne, për fëmijën e tyne. A ke qenë prezant kur është shfaq ndoshta si skulpturë? Masandej, domethënë. Çfarë emocioni ka qenë? Kam përjetu jo vetëm familja, po këtë Kosova, ju kemi përcjell sigurisht so ka pas ndikim kjo në atë kujtesën të njerë të ka rikthyer domethënë atë historinë atë ngjarjen që ka ndodhur para 25 viteve. Kjo është vendosur në qytetin e Mitrovicës në Shesh, është porosi nga komuna e Mitrovicës dhe është vendosur në vitin e kaluar për nder të pavarësisë së Kosovës, domethënë me 17 të shkurt. Po, këtu shumë interesante dhe artistike. Kryesisht kohën jashtë ateljes, jashtë studios, domethënë kur marr pjesë në për simpoziume të ndryshme në për kolonia arti që më ftojnë në për qytete ndryshme, shuzoj me pikturu. Dhe si motiv i kam këtu veshjet tradicionale, veshjet kombëtare. Në këtë vit është vendosur në qytetin e Skënderajit. Është nëna Zahide, nëna e Adem Jasharit, heroi ton legjendar Adem Hamz Jasharit dhe duke përkundur një fëmijë. Kjo është vendosur në qerdhen e qytetit, domethënë komunën e Skënderajit, që mbon emrin e Zahides. Dhe Zahidja këtu është duke përkundur një fëmijë në djep. Dhe ty këndu Ninulla. Është vepër shumë e bukur, është vepër që është mirëprit dhe është vlerësuar shumë. Këto ndikojnë shumë, jo vetëm tash, po do të ndikojnë edhe në brezat e arshëm, sepse tregojnë histori, këto përcjellin mesazhe shumë të fuqishëm tek brezat e arshëm, qysh kanë vujt nënat tona, qysh kanë vujt prindet tonë, qysh kemi vujt, ne kemi përjetuar pak ato vujtje dhe besoj këto përcjellin mesazhe shumë të rëndësishëm tek brezat e arshëm. A ka ndonjë moment caktuar kur e ke shfaq ndonjë skulpturë dhe dikush e ka shfaq një emocion që të se ke prit? Si ndihesh kur shfaqen ndoshta? Shpesh ka raste ju e keni vrejt, domethënë kur është publikuar skulptura e Leotrimit, ka pas me qindra mira shpërndarje, mesazhe, urime, klikime, përjetime të ndryshme. Domethënë këto janë vepra që i prekun njerëz, domethënë historitë e tyre, përmbajtjet i prekun, normal që edhe përcjellin mesazhe, përcjellin dhimbje, përcjellin historinë që kanë përjetuar, domethënë edhe në kohën kur kanë jetuar. Familjes Mehaj, Tahir Mehaj gjithsesi, është babgjyshi i Tahir Mehajs, Emin Lati, domethënë që ka qenë